Në pak ju emocionua, ma vëni Allah, a pasha zëtin, unë që dita se po të flanë as me kojt, as diku erdhin, ta letë pasha Allah në madhnu, se i ro kesh merë, ke ma shumë pe juve gjithë nëse, për pe më la kremit e pe më la muslis, po më vje morë që i emocionua dhe ju emocionua, zëtë ju rujtë, ja rambe. E shumë në të bënë Allahu qështë në Resulullohin, e i kalzojna Resulullohin, qështë i kalzojna, e na i ullit para neshe, na ullim dykujt para tije, i dojnë o Resulullah që është u kom, e qëtëra kena po për hotër tonin, e aji na ko për qove, e na në rën, e na ja puthum komte, ja puthum dur, ja puthum mjekrën e Resulullah, e i dojnë na ty s'kena po këtë dyja, për t'kena besu.